Shikus të nderuar mirë mbrëma. Shoku Samun Haji Makla për kunder obligimeve të mdha që ka gjithmonë, gjeti pa kohë dhe ju përgjegj me gentilencë ftesës sonë të na jap një intervist festive. Më lejoni pra që musafirin ton të rralë dhe të nderuar në emrin tuaj dhe të tonin, në emrin tuaj dhe tonin, të dëshojmë mirë se ardhje. Pra, shoku Samun, mirë se na kini ardhur. Faleminderit. Ndërsa ju shikues të nderuar, mund të inkuadroheni në këtë emisionin ton drejt për drejt në përmes të telefonit ton 35 herë thyer për 11 A, herë rënja 4-ore e treshit. Pra, shoku Samun, nëse pajtoheni, po ja fillojmë bi. Vetëm urdhëroni. Sa për fillim, a mund të na thoni se si e vlerësoni vendimin e Këshillit Federativ Ekzekutiv për heqjen e depozitës dhe të triskave për benzinë? Për saj për këtë depozitës e kam dëgjuar një fjalë popullore e cila më pëlqeu shumë e që thotë kur Zoti ja dha mjelin fukaras, atëherë dreqi ja vodhi thesin. Kurse sa u përket riskave, edhe për këtë një fjalë popullore më falni kështu pak, ku thotë kofinin si pas të vjelave. Si e shpjegoni aksionin ke shtëpi, kthe banesën, natyrisht nëse ju kujtohet ende ky aksion? Po, më falni, por kësaj pune i thonë asi shikali në derë të hanit. Cili është mendimi juaj për ata individë që vetë qeverisjen e kanë kuptuar si vetë shërbim? Po, mendoj se në këto veshërbime tona ka mjaft pasqyra. Dhe t'ju them të drejtën, habitem, psa ata njës nuk e shikojnë vedi në to. Që thot me anja për ata që tentojnë hiq më pak se të asishin bazat e sistemit ton politik? Unë mendoj se vërtet duhet me jasish. Ken sistemin politik? Jo, po duhet të jasishim të gjithë ata që synojnë ka asishja e bazave të sistemit tonë politikë. A dini se kush është shpalur sportisti vitit dhe kush punëtor i vitit? Dhem të vërtetën, sportistë vitit ka aqë shumë sa që vështirë është njeri ju t'imbaj në mendë, kurse për punëtorëm, hajrë hajdari. Hajrë. Hajrë haberin duke të thotë, ha? Ashtu, hajrë haberin. Ju falim derit. Do tjetë shumë interesant, shoku, sa mund të në thoni mendimin tuaj për serin amerikane televizive Dinastia. Është seri mjaft e mirë e punuar me përkushtim e qartë. Shihet fare mirë se kush kujt po ja... Për kundër disa kolektiveve tona ku vërtet nuk shihet se kush kujt, dua të them, nuk shihen këto veprime. Ju faleminderit. Në situatën e sotme të rënjes së dukshme të standardit jetësor, ka mendime se gruaja me gjitha të mund të bëj burin milioner. Po, por me një kusht vetëm që më parë burit të jetë miliarder. Cina është prognoza juaj për shkallën e inflacionit në vitin e ardhshëm? Të them të drejtën, unë në shkollë kur se kam ditë mirë aritmetikën, ashtë më pak tani matematikën e lartë. Gjdo të bënit si kur të ishit fitusi premisë lotos? Mua të herës dhe të bëja asgjë. Pse? Pa i zdo të ketë nevoj, do të jetoja prej kamatës. Shoku Samun,
Na intereson të dim se a shikoni dhe a digjoni regullisht programin televiziv dhe të radios? Po, e për cilë me kujdes të madhë programin televiziv dhe të radios, dhe mund të them se këto dy medjume më duket si janë mjaft komplementare, pra ndaj unë edhe i kombinoj. Më falni, por nuk po ju kuptoj si i kombinoni. Më thjesht, kur shiqoj ndonjë ndeshje sportive në televizionin e Prishtinës, unë zakonisht fotografinë e shiqoj në ekran, kurse zërin e lëshoj në radio, dhe kështu. Ju falenderit për këtë kompliment, sepse ju pëlqye ka fotografia i jonë. Unë seriosisht mendoj se televizioni e ka fotografin më të mirë se sa radioja. Dhe në fund ju lutem, cila është dëshira juaj për vitin 1985? Për vitin 1985 kisha dëshirua që të gjitha ta që drejtojnë gishtin kamileti, mundësisht ta kthejnë pakës ka vetvetja. Shikues të nderuar, me lejen e shokut Samun Haxhi Maklës, me kaq po japim fund intervistës sonë festive. Gjatë emisionit, nga ju shikues të nderuar, morëm shumë pyetje, të cilave do t'ju përgjigjemi me njëherë pas festës në emisionet tona gjatë viteve të ardhshme. Shikues të nderuar, ju falenderojmë dhe kalofshi mirë me të gjitha të mirat gjatë vitit 1985. Thank you.
E buser goca, hajde në Britane. E buser goca, hajde në Britane. I buser djali, djali në Ribeçare. I buser djali, djali në Ribeçare. E lake, e lake, më të kulake, e lale që do.
mirë si e gjetëm. A e më të musafirë si i kithirtja? U zotin, a se bondër si kumpa. Po ku shë që natën me ta? Po, kush jeni ju bre vlazni? Kush ju thirë juve këtu? A prej qjeli kini pika? I jam prej qjeli, me kodi të ebëm. Qy. Ju prej kati tepër, ma? Ja. E merre me me, kur me nduva prej kati të poshtëm. E kë? Unë jam? Ja, kë? I poshtëm. Kë prej kati të poshtëm? A kushi jemi, a kushi? A kushi mona? Kushi jemi? Apo të gjëmë, kushi që në kanë? Ju kushia, e ku jeni me banesi? Unë jam për fund të, mene me thonë, nërë ty. E ti, mësjeve ti ndër mua? Ja, përmi ti, si mi te edhe me ka. Kërëmër, shahiri asin se në veqë, a? Dost, dhëllë t'i gojen, mos pahar se t'i që. Lemi ti mua, t'i pjus diqë. Mirë. Falimirë. Jaran, po... Ti po t'pys. Una... Si e ki emrin ti? Una? Po. Unë, po t'a them po shibla. Unë e kom emrin Hajdar. Hajdara? Sa mi. Hajdar. E ti si e ki emrin ti? Kush? Ti. Una? Po. Me t'kallëcu drejten palje që unë e kom emrin Malush. Malush, ha? Sa mi. Malush. Madhe Malush, sa mirë. Do me thënë ti Hajdar e ti Malush. Ja. Po? Ja. Kë nuk është Malushi, a që kë është Malushi, e nuk është Hajdar. Malush, Hajdar. Unë nuk jam Malushi, po jam Hajdari. Në ke ngatru. Nese, më mirë është me ju ngatru, se sa me ju shkatru. Dëshëm ti, dëshëmirë. Po ti, kur ke lindur ti? Kur? Sa vjet i ke? Una? Ti. Unë me tregu drejt, unë i kom ashtu 40, si pi thonjë tash, 20 vjet. 20, sa mirë. E ti, se po të emrin Malush, ha? Malush. Malush. E ti, Malush. Malush. E ti Malush, sa vjet i ke ti? Ti. Una? Po, ti. Ti dhe ti, jo në Naime. Ti, sa vjet i ke ti? E për në rëtone, aso se ti valajse, kur kalemi, duhet me kotë, ma moq me se une. Ati jo mi sigur që ka një, para mi. Nese, ndëgjom ti. Leti në nëntime, po tregom ti. Ty po të pys. Ti, sa vjet i ke ti? Gëndër, ti sa vjet i ke. Unë vetëma? Ja, me që familje. E me familje, shtire kom pa diki tronë. Sa për vete, mund ju kalzoj. E nese pra ti kalzona vetë ti, pa familjen të ndekë. Ti sa vjet i ke? Una? Po. Nalë. Prej kur? Prej kur? Malushi ky, si e pa temrin ky Hajdari. Hajdari i ka 20 vjetë. Sa i pa të Hajdari? 20. Hajdore, ha? 20 Hajdore. 20 Hajdore? Se ke linë, për sa vjet i ke? Qysh se ke linë? Për se ke linë? Sa vjet i pat Hajdore? Hajdore i pat 20 vjet. 20 vjet. Jo, po kjo ka rëndësi? Se? Se ka rëndësi? Se që fa rëndësi e ka? Jo, po të gjëzëj? Nëse bën të lutem. Ja, ja, ja. Dëgjom. Nëse nuk ka ndo një fshesi, tregom të lutem sa vjet i ke. Jo, më më shëmë si. Vjetë jënë të mijët, mu që jakom vjellë. Jo, dhe? O mirë, dëshamirë, po të teme dhe njëherë. Tregom sa vjet i ke. Sa vjet i po të Hajdari? Hajdari i ka 20. Hajdari i ka 20 vjet. E ti sa i po atë? Jo, bo... E, këtu problemi. Ku është problemi? Këtu. Unë këti shoku të timi, kom dhonë, kjo është një që si ma përparimtarës, i kom dhonë përparësi. A, i këtë përparësi. Një përparësi, me linë një vjetë para me e, e që ku të danë këtë botë, ta gjojë ca glamë. Pra si pas kësaj, sa kuptova unë, ti duhet t'i kesh 39 vjetë, apo jo? Unë,
39. Po, e ky 40. Ajde, 40. Dhe me këti, veti 40. A, këtë 40? Poshto në sokak, se që porin dhe vajza Atje poshto në sokak, se që porin dhe vajza Qka e vogla që poqan, dua djalin të kem pran Dua djalin, djalin të kem pran Qka e vogla që poqan, dua djalin të kem pran Dua djalin, djalin të kem pran
lartonë një dardë, pash një plumë të bardë. Atje lartonë një dardë, pash një plumë të bardë. Se që tira vido, vido, qasu në këte jo shpirto, qasu, qasu, qasu shpirti. Se që tira vido, vido, qasu në këte jo shpirto, qasu, qasu, qasu shpirti.
festoj. Bush një gotat plot me verdeni të këndoj. Kërë nga të këtuar ka festoj. Ka festoj. Gëzuar. Njanishë më më lehët, si shtu bëmë spizë, valohet, në nëndzeta. Në nëndzeta, në nëndzeta, në nëndzeta, në nëndzeta. Bisedron? Gjitimu ullën krytë vend. Nike që ka më të zirë, rëja. Kryet vend i bisedron. O të më falë që përzirë. Dhe shtash, shpia ju, o da ju. E të një sa vend kemi, ku ishte nja, ishte nja. Veti ka të rritë. Rama, ka. Tu përveç nesh, kanë me ardhë një liri i njartë. Dhe veja 4-5 në qalgi gji, ta dy kanë me shku. Ka ka vërë kjo, ta dy kanë me shku? Shkoni, shkoni, bile dhe si kopera. A një kohë të ku? Valla që nga u kam të rusit, as di ku me shku, as ka me shku, bile. Besa që ishën pije, vërë tapë, ta s'kan me lujt venin në sonë të prektuit. Bjerë, kujtesh të pak. Adiska. Folë, Mizar. Ma, si të kike një kojshik, po. Si e njare e po. Po. S'te kanë ku më shku. Po. Te trinkë të sonë të zbojt kja meti. Dita re, si e njare, ta foka re. Mirë, Mizar, mirë. Bjerë! Sahi. Bravo, qoftë, Ram Aga. Po ngojmë Ram Agën. E përbojmë se va. E, Malosh, këtu shehi dhe honëmi edhe mi gjarom, i paskan frejtë në dorë. Ajdar, shuj më zi qenë, dhe zata qenë ljuga. Mirë mbrëmë të gjithëve. Mirë mbrëmë. Rama, se jam med, mirë bënë. Shuj dhe këtë më zi qenë. Urna, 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 ajde. Mirë brëma. Mirë brëma. Mirë shë gjithë. Urdroni. Urdroni. Mirë si që e rëdha. Dini, si duket jam shumë sharmant në fosin. Dini, njerësit gati brëllat i mi të shkymin. Urdroni, ulluni, ulluni. Dëshironi që ti kalem disa minuta. Po si, po si. Po që shjo bre se lemes. Si, si. Ulan kryesorja që tani je në mesin ton. Hajde. Merri gota. Mos jeni në gota. Ngriti për misë ardhjen e shokut Selamet. Mirë mbrëma. E të shohëm se me këndo të kaloj Selameti natën. Me ju, apo me mua. Shisa seksi hec, për dri dhe brethum se kanë shu lagirë. Mos e erdhe të kërkoj shprak mulli për kafe, kës bluan që farë pal guri. Nuk erdha të shohë ty, por Selametin të cilin, unë si femër moderne e quaj shpëtim. Ju lutem, lërën i fjallet. Të ngrejmë gotat. Gëzuar,
Gëzuar. Me fat. Me fat. Gëzuar. I lutem, me gjithë shef, do t'ju tregoj diçka. Dini, më janë bardish njerëzit, edhe kërkojnë që vazhdimisht të jem në mesin e tyre. Ti mësoj, ju shpjegoj, ti mbaj ligjerata. Mi se la e metë kur të pletë si bilbyti, e njerëzit që ka që hapin gojen, me të diqë. Nëse dëri të dini, se sa interesante ishte ligjerata ime, unë mundem me njëherë të ju tregoj, e dini, të gjitha fjalet i kam të shënuara në blok, e blokun e kam këtu. Ma të nëzirë. Jere, kene mos e nëzirë. Në nëzirë, në nëzuni sa boj. Ma se në, po bajdarë. Herda të marë në shtëpin time, e të pim një kafe. A je lutem. Nuk di se a do të ketë lezet që të vijë të ashtur atje ka dhe i sapir të tjerë, dini. Por me gjithë shimë do të vijë atje kur do t'jeni vetë. Dhe do të mërë me vetë edhe shokun tim të pandarë, dini. Ju më besëni, a i rëbëqu kemi vogën, vazhdimisht, kër u shef juve, skuqet, mërëdhezet, së kërdiset dhe qohet. Në kam shohet, e dini, a i të gjitha këto i panë përshka këtë respektit që të ditë ta jush. Po, ju pyetni, këta e nëse më lejojnë, unë do të vijë, do të vijë. Ju lutem, a do të lejoni Selametin të vijë të unë të pi një kafe, edhe pse është musafiri juaj. Pej, me safirëve tanë, mundësh me madhe ndash Malushin, ndash Hajdarin. E Selametin, ja. Malushin e Hajdarin ndali për qikën tënde. Mos më të kryt? Veshte, e se po. Jo, le ty të aftofi. O, veshte, e të cikën mija dhe po. Jo, po kjo në akcej si minin qërvesh. Mare, Malush. Ka zëmëre pësien naj përmenë në emë në të pak më forë bërshu. Shahit, unë mi bëjtë më në bëjtë tromë me Selametit. Mosë në finë, me në bëjtë tromë duzë në mojë të gjerata, me tani, është punë i zërshë me përre? Ja, ja, së zërishë, e blenë një blokë me shumë vletë, trasha, e fjellë, e nakë, e nakë. Përse, a nuk i ndronë i fjota? Ja, i ndronë. Ndën solën. Po mirë, me Marius, qëka ju kanë vardit të nusë e ti, Selameti vlo, a për sytë zia? Selameti, ekspert, këto ka nevoj për përësim, e i të veprim. Mërë, qëre go, edhe pse mu kanë të rësit, unë pesho që këto dy nusë e shumë mira, e me i shkëmbyj. Edhe haljetit, edhe modës me dorë. O, misër! Hajde, hajde! Sen mi qaram, sa s'bën më. Hajde, shumë ti porë.
Ani, mbrimën, këtë ka duke! Të mos ketë as pak ndasi, veç unitet e harmoni. Grotësi e lumëturi, ju dëshrojmë në vitin e ri.